Albania, Edi Rama, and the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Edi Rama Please, dhe Excellencies. Presidentit Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ju lutem. Thank you very much Faleminderit to shumë all of you, të gjithëve and first and foremost to e mbi të gjitha all among you that të gjithëve atyre came today mes to jush që Tirana keni from ardhur sot këtu në our Tiranë neighborhood. nga rajoni ynë. It is a very special moment Është një for moment us shumë i here in veçantë për ne Albania këtu në Shqipëri, because sepse we are not just nuk jemi being given the privilege to welcome vetëm të privilegjuar head of të state, mirëpresim but kreun e we are shtetit, being por honored to edhe host jemi të nderuar a të resistance. mikpresim një udhëheqës të rezistencës, As a matter of fact, i cili is not në just fakt about standing against a brutal e qka aggression nuk ka vetëm të bëj me towards qëndresën its own kundër homeland, një agresioni but brutal in the kundër meantime, atë dheut të standing vetë, for por democracy, qëndron në të against njëjtën kohë për neo-imperial demokracinë kundër ëndrës neo-imperialiste që kërkojnë të ndërtojnë. Your Excellency, Mr. President, Shkëlqësia dear juaj, friends, Zoti Presidenti, nderuar mik, I am very satisfied that jam shumë i kënaqur today we që sot had the opportunity patëm to mundësinë reiterate të our theksojmë position, qëndrimin not just ton, as one jo country, vetëm Albania, si një but vend, just si as Shqipëria, a por collective si of like-minded një nations bashkësi vendesh e kombesh që ndajnë të njëjtin that qëndrim në stand Europën with Ukraine, juglindore, që qëndrojnë me Ukrainën, qëndrojnë krahas së drejtës së its own saj territorial integrity, për integritetin e vet territorial, its own për lirinë democracy. e vet të zgjedhjes, për As for demokracinë Albania, e saj. we have made it very clear, Sa i takon Shqipërisë e kemi and, bërë shumë të qartë I am very proud dhe jam mjaft that it's krenar not just të them the se government, it's not nuk just the është parliament, vetëm qeveria, it's not nuk just është the vetëm institutions, parlamenti, but nuk it's first janë and vetëm foremost institucionet, por the para whole së gjithash, nation, është i gjithë the whole kombi, people of our i country gjithë populli i that vendit ton, stand with Ukraine që and support qëndron Ukraine krah Ukrainës with dhe e no mbështet Ukrainën wavering. në mënyrë të And we will continue to palëkundur. stand with Ukraine, Ne do të support vazhdojmë të Ukraine qëndrojmë krah for Ukrainës as e ta long mbështesim atë as për this aq will be kohë sa necessary kjo do të jetë e and as nevojshme long e për aq as a kohë just peace sa will not happen. Of të course, ndodh Albania një is a paqe proud, që zgjat. although Sigurisht, small Shqipëria NATO member, është një antare krenare edhe together pse e vogël e NATO-s dhe së all our bashku allies in NATO, me të gjithë aleatët also tanë të together with all NATO-s, our por po partners kështu së bashku me të from gjithë partnerët tanë Washington to Brussels, nga Washingtoni në we have Bruxelles, condemned kemi the dënuar aggression agresionin and we have done all that dhe kemi we could bërë and will gjithçka, continue to kemi do mundur dhe all do të that we can vazhdojmë të bëjmë gjithçka to që mundemi help Ukraine për ta ndihmuar Ukrainën with all means. me të gjitha mjetet. But in the same time, Në të njëjtën kohë, we are aware sidoqoftë, of our jemi të capabilities vetëdijshëm për and kapacitetet tona we are very conscious dhe jemi mjaft të what ndërgjegjshëm Ukraine që needs ajo për cilën ka is of nevojë course the Ukraina help and the është support sigurisht mbështetja e ndihma but first e and të foremost, gjithëve, por para së the help gjithash and the support ndihma dhe of the mbështetja wealthiest e and the biggest in our më democratic të mdhenjve community. e më të pasurve në And bashkësinë we tonë see with demokratike. concern that E shohim me this shqetësim support që kjo sometimes mbështetje stumbles ndonjëherë
because of Ukraine becoming an issue in the domestic ngecet politics of sepse one country or Ukraina the other, shndërrohet në një or çështje because politikës brendshme të njërit vendi tjetrit, very apo sepse long bureaucratic delays. ndodhin vonesa But shumë të gjata burokratike. if democracies have their own Por nëse procedures, demokracitë kanë procedurat e tyre democracies dhe are more difficult and more demokracitë complex janë më të vështira to e më komplekse për të and to get punuar dhe results për të on the sjell other rezultate. side. Nga It's an ana aggressor tjetër kemi that një does agresor not stop a i second cili nuk in ndalet për in as trying edhe një sekond to së godituri grab e more territories në përpjekjen e vet by për të aneksuar edhe më taking shumë territor, ruthlessly duke lives of marrë innocent people në mënyrë të pamëshirshme and jetët e të pafajshmëve e duke vazhduar të shkatërroj Ukraine Ukrainën and to make very difficult e ta bëj for the shumë families, të for vështirë the për women, familjet, for për the gratë, kids për to have fëmijët a normal life. që të jetojnë një jetë normale. And of course, we also hear Sigurisht with, dëgjojmë edhe an unsettling, I must say, më duhet spirit. të them me një ndjenjë fort të Many trazuar. people Shumë njerëz all over Europe në mbarë Europën that claim that helping që Ukraine, deklarojnë se supporting të Ukraine, ndihmosh, giving të to Ukraine mbështesësh Ukrainën, means të japësh Ukrainës defend mjetet për të mbrojtur, its nation and its country, për të mbrojtur it's kombin what e vendin e is vet, perpetuating the war. është ajo çka po And, nxit vazhdimsinë e luftës. They claim that stopping Ata pretendojnë se give weapons to Ukraine will bring peace. ndalja e dhënjes armëve Ukrainës do të sjellë This paqen. is not only cynical, Kjo jo vetëm But është it's cinike, por edhe Because absurde. you don't stop a fight Sepse by disarming the victim, nuk e ndal luftën duke stop a qarmatosur viktimën, by stopping the e perpetrator. ndal luftën duke ndalur agresorin. And that's why Japse I want to take this opportunity dua të përfitoj nga ky and to rast tell everyone that can listen që t'u them të gjithë that atyre që duan të dëgjojnë Ukraine se Ukraina to meriton be supported and të to be mbështetet e with të all the ndihmohet means me të necessary gjitha mjetet e to nevojshme për and to make sure t'i that every rezistuar peace e për t'u siguruar që will come çdo out of this paqe war që is do a të just vi peace. pas kësaj lufte të jetë një paqe e drejtë. A just peace based Një paqe e on drejtë first and që foremost the principles mbështetet of kryesisht President në parimet plan e of 10 planit 10 pikësh të that we president Zelenskit, support të cilin e and we want to mbështesim, see e discussed duam ta shohim të thoroughly, diskutohet seriously, thellësisht në mënyrë serioze all the nga nations të gjitha community. kombet e bashkësia e tyre. With this summit, I am satisfied that we have had the opportunity Në këtë samit jam I kënaqur që make patëm all our points. mundësitë që të ngrëm të gjitha And argumentet tona. also I am Dhe very, po very kështu satisfied that we jam had the shumë opportunity to I have kënaqur që our patëm bilateral mundësi të meeting zhvillonim and to talk takimin about ton dy Albania and palash e të Ukraine flisnim për Shqipërinë for e today and for Ukrainën, tomorrow. për të sotmen e për të nesërmen. And one of the things Një prej which is very important gjërave is like mjaft an outcome të rëndësishme nightmare is that që duhet our jetë friendship is built rezultat through fire që del nga ky and maks for është që generations, miqësia jonë Albanians farkëtohet and përmes Ukrainians zjarrit dhe will për feel brezmi much të more tëra. closer that they would Ukrainas dhe be shqiptarët in do të normal ndihen circumstances. shumë më të afërt se sa do të ndiheshin në And rrethana there is normale. one thing more that now Dhe ka connects diçka us. më tepër që na lidh And tani it's më. one of the things that Është një prej atyre my eyes gjërave show që how në sytë e mi much dëshmon se Vladimir Putin sa failed in his plan. shumë
ka dështuar me planin e tij Vladimir Putini, sepse në vend që të merremi peng e të qeverisen, në vend që të merret peng e të qeveriset nga renegat pas një pushtimi të shpejt, Ukraina po negocion me Bashkimin Evropian e është bërë pjesë e këtij grupi vendesh nga Ballkani Perëndimor deri në Moldavi e deri në Ukrainë, të cilat janë të gjitha së bashku në një rrugtim për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Edhe këtu kemi shumë më tepër të përbashkëta se ç'kishim përpara kësaj lufte, e në këtë po kështu kemi shumë për të shkëmbyer. Nuk kam përveç se admirim për presidentin Zelensky dhe për popullin e Ukrainës, që në mënyrë shumë breslënse po I bëjnë këto të dyja gjërat bashkë. Nga njëra anë po luftojnë kundër një agresorit pamëshirshëm, e nga ana tjetër po punojnë që të reformohen, po punojnë që të ecin përpara në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Vetëm pak përpara se të hynim këtu, mora një mesazh nga dikush që po punon me institucionet ukrainase për të ngritur një fond të teknologjisë së lartë. Ajo më shkroi, të lutem, thuaj presidentit se I gjithë ekipi ynë, që është ekip perëndimor, është absolutisht I mbresuar nga ukrainasit me të cilët është takuar, nga aftësitë e tyre, nga vullneti I tyre dhe nga talenti I tyre I jashtëzakonshëm për të ndërtuar së bashku këtë fond të teknologjisë së lartë. Kështu, përtej rrënojave të raketave ruse, përtej plagëve të ushtarëve Ukrainas, përtej vdekjes e shkatrimit, është një vend që po mendon e po punon çdo ditë për të ardhmen. Kështu që nuk mund të jemi më të privilegjuar e krenar se kaq, që të jemi miq me këtë kombë e të ndihemi më pranë me këta njerëz dhe të përfytyrojmë të ardhmen tonë si një të ardhme ku jemi mes miqsh të vërtet e sa më shumë të jetë e mundur me qëra fjala në cilën e kemi këtë miqësi me Ukrainën. Zoti President, unë e di që në të gjithë këtë periudhë kohe mes shumë gjërave që duhet të bësh, të duhet të dëgjosh edhe shumë fjalime, të është dashur të dëgjosh shumë fjalë të bukura, por dua që të më besoni plotësisht se gjithçka keni dëgjuar nga unë e nga ne vjen nga zemra. Dhe ajo çfarë na bën ne edhe më të gatshëm t'i themi këto fjalë është se sa shumë populli shqiptar, qytetarët e zakonshëm të këtij vendi ju mbështesin e sa shumë duan ata që Ukraina të mos e humbas këtë luftë, por të triumfojë. Jam I lumtur ndaj që ju mbajtët premtimin. Ishte një premtim që ma that kur kishte paqe përpara luftës që do të vinit në Shqipëri. Dua t'ju garantoj se tani e përherë Shqipëria është një prej shtëpive tuaja, është një prej vendeve ku çdo bashkëqytetari juaj mund të ndihet si në shtëpi.
We look forward Ne presim me strengthen our padurim, collaboration, forcojmë bashkëpunimin ton, presim me padurim identify të together and to work for identifikojmë opportunities e të of punojmë së cooperation. bashku për mundësitë e bashkëpunimit. We look forward E presim me padurim be able to be with you and to be with që the Ukrainian people. të kemi mundësi të today jemi me that ju e me popullin e thanks to Ukrainës all ditën these kur joint efforts, but fal first and gjithë foremost to këtyre your përpjekjeve përbashkëta, effort, por para se gjithash Ukraine fal will përpjekjes breathe suaj, freely Ukraina do të marrë and will frymëlirisht enjoy e do të peace, shijoj and why paqen, not enjoy e pse sleep jo without të the shijoj alarm gjumin pa announce the sirenat e next missile alarmit coming që over the njoftojnë raketën Thank you tjetër again, që and fluturon the mbi floor is kokat tuaja. Faleminderit shumë e fjala është për ju. Thank you so much. Faleminderit shumë. Thank you so much. Faleminderit shumë. Шановний, Esteemed шановний Mr. Të nderuar, Prime i Minister, nderuar esteemed colleagues and zoti journalists, kryeministër, të nderuar kolegë, first and gazetar, foremost, së I'd like pari to e thank mbi you, të Edi. gjitha, dëshiroj t'ju falenderoj Mr. juve, Prime Edi, Minister, I want to thank all kryeministrin the e people, Shqipërisë, popullin tuaj, to all Albania të for gjithë the sincere qytetarët and e principled Shqipërisë support për mbështetjen e of our sinqert e të plotë që ju na keni dhënë ne, sincere vendit support tonë, of Ukraine, Ukrainës, of our people and popullit overall tonë support of dhe justice in të Europe. Ukraine gjithë values mbështetjen që ju i each jepni edhe gesture of drejtësisë në your Europë. support Në that we fakt, have pra, received in this mbështetjen dreadful të time cilën of e kemi marrë në këtë kohë war. kaq të I thank you for trazuar the me defensive luftë packages të for our skajshme warriors, and dhe ju today we falenderojmë have edhe për yet të gjitha another paketat që ju keni mbështetur dhe support madje from edhe you, from sot ne Albania kemi and parë from other mbështetjen e partners, and I thank you Shqipërisë for nga ju dhe political nga partnerët e cooperation tjerë dhe dëshiroj and t'ju falenderoj për an bashkëpunimin absolutely politik. just understanding Dhe of the fact natyrisht that edhe all nations faktin që ju keni deserve kuptuar siç respect and duhet që çdo security, komb ka nevojë të respektohet, ka nevojë për sigurinë e and vet. deserve to Dhe by themselves define their gjithashtu që own këto janë ato element parime të cilët në fakt përkufizojnë siç duhet çdo gjë të mirë që mund të ofrojë një komb dhe rendi botëror dhe ndërkombëtar. звучали важливі наголоси, відбулись і ще відбудуться важливі Ju kërkojmë ndjes nuk двосторонні dëgjohet përkthimi në gjuhën angleze. лідеру за залученість. Ми маємо спільну декларацію саміту, і в ній чітко відзначені наявні загрози не лише загрози для України, але для усіх народів. Російська війна проти нашої держави є спробою знищити не лише нашу незалежність, а загалом міжнародний порядок, в якому кожна нація має право жити вільно та заслуговує на повагу. Путін не поважає нікого і не хоче дозволяти нікому жити вільно. Ndjes nuk dëgjohet përkthimi në anglisht. І саме тому, якщо його не зупинити зараз, він буде розширювати цю агресію. Україна підкреслює, ми всі у Європі маємо бути готовими захищати свій суверенітет, національну гідність та спосіб життя наших народів. Кожен зараз під загрозою у такої Росії значний інструментарій дестабілізації. І від прямої агресії до гібридних ударів через means to destabilize us. операції, щоб провокувати розколи в By special інших political operations in order to provoke cleavages in other societies via disinformation, via economic pressure, via spread of corruption, usage of energy sources as political weapons. We must together deprive Russia of кілька пунктів. opportunity to deprive Russia. We need to build up on the weapons manufacturing. Ukraine has to continue the co-production in defensive sphere, and I am grateful to the colleagues who work together. That is the economic growth. We need to do everything possible so that no delay in weapons supply happened. Each pause in supplies. All that hesitation inspires only one man, Putin. And the more he sees our deficit in equipment and weaponry, the more he will think that he can push to the end Europe and the West. That is highly dangerous situation for each free nation
In the aftermath of this summit, we have concrete agreements, in particular regarding strengthening Ukraine and our artillery. We need more confidence of the Por democratic edhe world, të Ukrainës, ne na duhet më shumë besim të çfarë mund bëjmë ne. Ne duhet që ju të keni besim tek ne, tek stabiliteti që ne do të mund t'i ofrojmë në fakt Europës, komunitetit, por edhe vlerave të përbashkëta të komunitetit euroatlantik dhe integrimit të plot tonit në BE. Ne natyrisht mbështesim edhe integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE, por duhet edhe ju të mbështesni ne. Faleminderit për bashkëpunimin që ne kemi parë me ju sot, vullnetin tuaj të qartë që keni shprehur. Faleminderit, natyrisht ai u shpreh edhe nga zoti kryeministër dhe është një rëndësi shumë të madhe për ne edhe që do të merrni pjesë në samitin global të paqes. Ukraina, si edhe i gjithë rajoni i Europës juglindore, duhet të vijojmë që së bashku të bashkëpunojmë, të ecim përpara, të merrni pjesë në samitin global të paqes. Natyrisht të na mbështesni edhe në formulën tonë të paqes, planin me 10 pika. Lufta është filluar nga një person i vetëm, por puna për paqe është një punë të cilën do ta bëjmë të gjithë së bashku. Kështu që të gjithë ata që vlerësojnë rregullat, rendin botëror, të bazuar tek rregullat, duhet të na mbështesni, sepse lufta dhe ne jemi shumë më shumë se një person i vetëm agresori. Duhet të na ndihmoni. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për mbështetjen tuaj. Dhe gjithashtu, më lejoni që të falenderoj për këtë summit zotin kryeministër, lavdi Ukrainës. Dhe tani shkëlqësi kemi disa pyetje nga gazetarët. Pyetja e parë vjen nga Denada Shkodrani, nga transmetuesi publik në Shqipëri. President Zelensky, mirë se erdhët në Tiranë. Çfarë këshille do t'jepni ju për liderët e Ballkanit Perëndimor, por gjithashtu edhe për liderët europian, që ajo çka po ndodh sot në Ukrainë të mos përhapet në vende të tjera të globit. Ndërsa për ju, zoti Rama, a është në rrezik stabiliteti i Ballkanit Perëndimor nga Rusia? Faleminderit. Дякую за ваше запитання. Я не знаю, чи правильно був переклад. Faleminderit për pyetjen tuaj, nuk e di në qoftë se ishte i saktë përkthimi nga gjuha juaj, megjithatë sa i përket këshillës, fakti që gjendemi këtu sot në një tryez, të gjithë së bashku. Kemi natyrisht shembull historik të marrëdhënieve të ndryshme dhe mendoj që është një shembull shumë i rëndësishëm që kemi ardhur e jemi bërë së bashku. Është një mënyrë për të mbrojtur, është një rrugë drejt paqes, është një rrugë që absolutisht nuk çon te lufta. E përjedhoj nuk është këshill, sepse unë mendoj se ajo çfarë po ndodh tani është shembulli i duhur. Ndoshta nuk është kaq e thjeshtë për gjithë ata që janë ulur rreth një tryeze dhe ne kuptojmë se çfarë është një gjë e tillë, por mund të jetë e vështirë edhe për shoqëritë e këtyre udhëheqësve. Ne nuk u kushtojmë vëmendje provokimeve aty e këtu, provokimet vetëm për çajin. Samiti i sotëm ka të bëjë me bashkimin dhe mendoj se shtetet e Ballkanit duhet të jenë së bashku sot. Mendoj se Rusia do të bëjë gjithçka që destabilizojë situatën. Në fakt, nuk e ka gëlltitur situatën me Ukrainën dhe nuk ja ka dalë aty dhe në fakt jam shumë mirënjohës shteteve tuaja partnerë në botë, gjithë ata që e kanë ndihmuar Ukrainën të qëndrojë fort. Sot nuk duhet të bëjmë pauza, por të forcojmë Ukrainën sepse Rusia nuk do të ndalet. Dhe për më tepër e kemi diskutuar këtë edhe me zotin kryeministër. Rusia del në përfundime për gabimet që ka bërë në territorin e Ukrainës, se përrjedhoi do të destabilizoj më tej, në qoftë se do të ketë mundësinë e këtyre pauzave dhe me mundësinë që të mbijetojë në këtë agresion kundër nesh. E kam fjalën për të mbijetuar politikisht. Dhe do të përdor taktika të tjera
It will try to exert do të influence on the përpiqet countries që të where it ushtrojë can ndikim në ato immediately vende get ku successes mundet that të is smaller countries. përftoj sukseset me njëhershme që Therefore, I janë vendet believe vogla. that Baltic states are under Kësaj threat, besoj and që vendet Moldova baltike and janë në Balkan kërcënim, states Moldavia, vendet e everywhere Ballkanit, where kudo. Soviet Union was present. Bashkimi Sovjetik e qenë i pranishëm. I was very privileged to Kam qenë mjaft i privilegjuar speak with, që and kam talk with the folur e kam president diskutuar me presidentin about exactly that. saktësisht rreth kësaj gjëje. And I told him something that I'm going to show you, I thash diçka që do t'ju tregoj which to me is edhe the most juve, që për mua accurate, është short, and clear answer përgjigja më e qartë, më e about shkurtër dhe where më e the world can saktë go if për faktin se ku mund shkoj bota, në Vladimir qoftë Putin's se ne logic ndjekim logjikën e Vladimir justifying Putinit për war justifikimin by e një lufte calling upon the past. duke This is i bërë thirrjes së the shkuarës. Mongolian Empire, Kjo është perandoria mongoleze. and Russia is inside it. Rusia është brenda saj. So the one that published this wrote following Putin interview, Ai që reassuring e everyone that we Mongols are publikoi peaceful. këtë, erdhi pas intervistës së Now, Putinit, por ju garantoj që mongolezët janë Imagine njerëz if in faqësor. this region Tani merreni me mend, sikur everyone në këtë rajon starts të gjithë to t'ja think nisin in addressing international relations të based on the mendojnë maps. që t'i shohin marrëdhëniet It would be a ndërkombëtare never-ending mbështetur në war. harta. Do të ishte një luftë që s'do të merrte kurrë fund. And what worries me the most Ajo që ka is that më not everyone shqetëson is më understanding fort today është që that jo të gjithë po e for kuptojnë Vladimir Putin sot attacking se Ukraine për Vladimir Putinin të sulmonte just Ukrainën nuk ka an të attack bëjë vetëm me Ukrainën. on Është një the sulm rule-based world order. kundër rendit botror mbështetur në rregulla, është një sulm To the community of democratic kundër countries, bashkësisë së and it's vendeve a challenge, demokratike. the most Dhe është ruthless, një open sfidë, challenge to the sfida very më e hapur, existence më e of the pamëshirshme European Union. ndaj Not vetë because ekzistencës Bashkimit Evropian, Russia will jo invade sepse Germany. Rusia do të pushtojë Gjermaninë, But because por if this sepse në qoftë se logic of kjo waging a war logjika e based on ndezjes së një lufte past glories and past bazuar në lavdit e stories kohëve të shkuara, and old e maps historitë e will vjetra, prevail, e hartat then e një kohë we tjetër do will të not mbizotrojnë, live anymore ne nuk do in të this jetojmë world më as we know it, but we në will live in a world botën që where njohim, the por do might të jetojmë will në decide një botë ku më i and the fuqishmi do të rights vendos, e will be ku të undermined. drejtat do të minohen. There are many lessons we can take from our own history Ka in the shumë Balkans. mësime që mund të nxjerrim nga But historia jonë në What Ballkan, is happening por ajo today çfarë po in ndodh Ukraine sot në is one Ukrainë more lesson është një tjetër mësim to exactly not fall for që na thot që relativization nuk duhet kurse of this si të bijem conflict. pre e relativizimit të To not fall këtij for konflikti, relativization të mos bijem of pre e the two relativizimit sides, because it's very clear to të us. There is a dy perpetrator palëve, and there is a victim. sepse është shumë e qartë për ne, ka një agresor dhe ka një viktim. All the rest is dangerously misleading. Gjithçka tjetër është When it comes to us që in orientuese the në mënyrë Western të Balkans, rrezikshme. Kur vjen fjala and për ne we're në sharing Ballkanin Perëndimor dhe together ne së some bashku opinions, of ndam course we disa are not mendime, sigurisht që a neighborhood nuk with no jemi issues. një rajon pa probleme. We are Sigurisht not a neighborhood që where nuk if you jemi want një to wage rajon war, ku nëse you ti have do difficulty të to find ndezësh një maps, luftë, you have e difficulty ketë to vështirë find të gjesh harta, stories, a e you have ketë difficulty vështirë to të find gjesh a narrative histori, based on apo old një glories.
mesazh që mbështetet në lavditë së shkuarës, në të kundërt, jetojmë në një terren pjellor ku është derdhur shumë gjak, pikërisht për shkak të luftës kundër njëri tjetrit. Por në të njëjtën kohë duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku në një mënyrë të tillë që të bashkëpunojmë për atë çka është e përbashkët e jona, për çka është interesi i përbashkët dhe pastaj të diskutojmë, të debatojmë. E të shkëmbejmë, por në mënyrë paqësore, për atë çka është diçka me të cilën nuk biem dakord. Sepse na duhet të forcojmë institucionet tona, na duhet të forcojmë demokracinë tonë, ekonominë tonë, dhe sa më fuqi do të përftojmë në këtë drejtim, aq më pak do të jemi të rrezikuar për shkak të asaj çka ende është e pazgjidhur. Kjo është shumë e qartë. Edhe një herë. Po, ka një rrezik të qartë e real për Ballkanin Perëndimor për shkak të agresionit rus. Por askush nuk duhet ta shohë si një situatë ku ushtria ruse vjen këtu. Por të gjithë duhet ta shohin si një fakt që ajo çka po ndodh atje mund të përsëritet në mënyra të ndryshme. Duke vënë në pikpyetje vetë themelet e rendit ton botror mbështetur në rregulla, që në fakt nuk është një botë ku kush është më i madh, kush është më i fortë, kush ka më shumë ushtar mund të shkojë e të pushtojë atë që është më i vogël, që është më i dobët e që ka më pak ushtri. Kjo është mesjet. Kjo është mesjet. Shpresojmë fort që vazhdojmë të ecim përpara së bashku, të vazhdojmë të punojmë së bashku. Në fund doja të thoja që e shoh Ukrainën, lidhjen me këtë komunitet vendesh që aspirojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian si një vlerë e shtuar, sepse Ukraina vjen në këtë lidhje me shumë plagë, të cilat vazhdojnë të janë të hapura, e me një përvojë dhimbjeje që do të jetë më shumë vlerë për ne, sepse do të na kujtojë për herë se lufta nuk është diçka që e shohim në televizor dhe pastaj fillojmë të humbasim midis Netflixit dhe raportimeve nga Ukraina. Lufta është po kaq pranë sa që jemi ne këtu. Është po kaq pranë sa që jemi ne këtu. Dhe sado e pamundur të duket sot se mund të ndodh. Kështu që nuk duhet luajmë me zjarrin. Dhe duhet të ruajmë një qëndrim e një mendim të qartë në raport me Ukrainën, se nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën, ka të bëjë me ne. Në qoftë se u humbasim këtë qartësi, rrezikojmë të hyjmë në një fazë të errësire. Pyetja e fundit është nga Lazar Semini nga Associated Press. Zoti President, një sugjerim ka ardhur nga Presidenti Macron që mund të jetë opsion që të ketë trupa nga vendet perëndimore në Ukrainë, pavarësisht se dolen 4 vende europiane kundër kësaj deklarate. A ka diskutime që po ndodhin brenda aleatëve në lidhje me këtë çështje dhe cila është përgjigjja e vendeve aleate në perëndim dhe cila është edhe situata me sa i përket armatimeve në këtë moment. Dhe Zoti President, thjesht për ta bërë jetën tonë më të lehtë, ndoshta më mira do të ishte që të flisnit anglisht nëse është e mundur. Dhe më falni, por edhe një pyetje për kryeministrin e Shqipërisë. Ja, kështu që këtu e duan gazetarët jetën më të lehtë. Mirë, atëherë unë do të përgjigjem në anglisht. Por herën tjetër do duhet që të përgatiteni më mirë edhe që unë të flas në gjuhën time amtare. Po, herën tjetër patjetër. Ishte shaka. I nderuar kryeministër,
Shqipëria është një vend i vogël në rajon, në kontinent, në NATO. Atëherë cili është kontributi që po jep Tirana për këtë luftë, të cilën nuk e dëshirojmë fare, dhe çfarë merr Shqipëria në rrugtimin e saj drejt integrimit euroatlantik? Kur thoni që çfarë merr, çfarë do të thotë? Çfarë merr Shqipëria në rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik? Po çfarë do të thoni kur thoni merr, çfarë fiton? Aha, e kuptova. Çfarë fiton në këtë pazar, e keni fjalën. Do të përgjigjeni ju i pari apo unë? Unë atëherë, në rregull, faleminderit shumë. Faleminderit për pyetjen tuaj. Së pari, kam patur një takim shumë të mirë me presidentin Macron, Emanuelin, dhe ishte një takim me shumë nisma. Vërtet, jo një nisma apo dy nisma, po shumë prej tyre. Dhe do të flas për të gjitha ato, për shembull koalicione për artillerinë, shumë i mirë, ky me SHBA-n, por edhe me partnerë të tjerë. Pra, gjëra shumë konkrete. Ne duhet të mbijetojmë, dhe që të mbijetojmë për Ukrainën do të thotë që të kemi vendime konkrete. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj nuk mund të ndaj me ju, për shembull, shifrën për artilleri, ose për armatime të tjera që ne mund kemi, 155 të një lloj. Pra, ne na duhet që të mbijetojmë. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që gjithçka që ne kemi vendosur, gjithçka, çdo lloj ndihme duhet na arrijë ne në kohë. Kjo është nisma më e mirë e të gjithëve, që na i sillni armatimet në kohë, nëse mundeni. Pra, nëse është marrë vendimi që të na mbështesni, atëherë kjo është çështja që lind. Dhe nëse ne do të fitojmë apo jo, do të varet nga kjo pikë. Dhe prandaj, ai pati shumë vendime si të ndryshohet aspekti kohë, si të forcohet Ukraina në fushat e betejës. Pra ne folëm shumë për çështjet e inteligjencës, për drone, për bashkëprodhim, gjëra teknike, shumë. Ndërsa pyetja tjetër që ju më bët, pra, nuk kam qenë në summit dhe ai tha që, ose u fol, për disa ide të tjera, të reja, se si mund të fuqizohej Ukraina, dhe tha që do t'i ndaj këto ide me mua kur të kthehet në Ukrainë. Më duket më tha që zyrtarisht do të vinë në Ukrainë në mes të këtij muaji ose të muajit tjetër, se në cilin muaj jemi, në mars atëherë, në mes të marsit do të kthehet. Pra, nga data 24 shkurt, të gjitha ditët janë njësoj dhe janë një ditë e vetme për ne, prandaj më falni se nuk e mbaj mend datën e sotme. Dhe mendoj që ai do t'i ndajë këto ide të tij me mua kur të takohemi, dhe atëherë do të mund të përgjigjem pyetjes tuaj, sepse do të njoh me hollësi planin e tij. Po gjëja më e rëndësishme për të kuptuar është që kur ne ndajmë me njëri tjetrin nisma iniciativa nga më të ndryshmet, të gjitha këto janë, si me thënë, hapi i dytë, i katërt, po hapi i parë është mbrojtja, pra që ne jemi të fortë në front. Dhe është e rëndësishme kjo, sepse tashmë ne kemi disa pyetje për këto paketa me partnerët tanë. Partnerë europian dhe SHBA-n, dhe natyrisht që falenderojmë SHBA-n për udhëheqjen që ato kanë treguar, por edhe për partnerët europian, edhe për partnerë të tjerë europian si Mbretëria e Bashkuar. Por sot ama është e rëndësishme për ne që të vazhdojmë të qëndrojmë të fortë, sepse nuk kemi as kohë as alternativa, sepse të gjithë ne na duhet që të përballemi me një vrasës. Thjesht vrasës. Kaq. Hitleri. Pjesa 2. Hitleri, pjesa 2. Në rast se po flasim për Netflixin, bëhet fjalë. Pra, është vërtet një rrezik i madh që i kanoset jetës tonë. Dhe unë nuk do doja kur që të ndodhe kundërta, po unë besoj që të gjithë ne duhet përgatitemi dhe përse, që të jemi të fortë, të përgatitemi për luftë apo për paqe. Nuk është aq e rëndësishme, po është e rëndësishme që të përgatitemi për hapat e tjerë që do të ndërmarrë Putini. Në rast se nuk e bëjmë këtë, ose në rast pra se ne duam që ai të mos t'ja dalë mban, atëherë ne duhet përgatitemi, që ai të zbrapset, ne duhet përgatitemi për luftë. Natën, ditën,
me armatime dhe natyrisht kryeministri e tha që lufta nuk ka distancë, është në agim apo në mes të natës, në mesnatë, sepse mendoni sikur t'ju luftojnë në mes të natës. Pra ju duhet të jeni të përgatitur në rast se ka pra ju hedhin raketa. Ne duam të jemi të fortë. Dhe ne Putinin do ta mundim. Kjo është iniciativa jonë, kjo është nisma që ne kemi. Dhe nëse ka iniciativa jo vetëm në Europë, por dhe në të gjithë botën që e fuqizojnë Ukrainën, atëherë janë të mira për të gjithë botën. Faleminderit. Për t'ju përgjigjur pyetjes, ndaj doja që të kisha një ide të qartë se për ç'ishte çfarë merr, çfarë fiton Shqipëria në rrugtimin e saj të integrimit me Bashkimin Evropian. Dgjoj, së pari ne e kemi mbështetur Ukrainën edhe me paketa mbështetjeje, të cilat nuk janë hua. A nuk janë as pjesë e ndonjë biznesi, kur nuk i kemi kërkuar Ukrainës të paguajë mbrapsht ndonjë gjë nga ato çka kanë marrë prej nesh. Modeste, sigurisht këto janë mundësitë tona, por pa asnjë dyshim e kemi bërë e do të bëjmë gjithçka që mundemi. Po, ne jemi absolutisht të vetëdijshëm se për atë front lufte kjo është diçka shumë e vogël. Pse e them këtë? Sepse po e bëjmë për veten tonë. Drejt për drejt kështu, për veten tonë. Ky nuk është kërcënim ekzistencial vetëm për Ukrainën. Ky është kërcënim ndaj gjithçkaje që ne mendojmë se duhet të jetë e ardhmja jonë. Dhe kjo nuk është retorik. Nëse duam një të ardhmen në Bashkimin Evropian, duam Bashkimin Evropian. Nuk duam ta shohim Bashkimin Evropian të shpërbëhet. Pasi ka hyrë në një luftë të brendshme gërryese të pafundme se çlloj rregullash, a çlloj vlerash apo çlloj veprimesh janë të justifikuara apo që nuk justifikohen. Ka pasur shumë sanksione kundër Rusisë, por sigurisht ne e dim që varësia nga gazi rus, varësia nga nafta ruse, nuk është kaq e thjeshtë. Rritja e çmimeve, rritja e kostos së jetesës në vendet më të pasura, janë pjesë e planit për ta bërë opinionin publik që të nisë të thotë, hë tani, nuk mund të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën. Tani na duhet kjo tjetra. Problemi në fakt është se në qoftë se i merr një të varfër diçka, nuk është se kjo do ta bëjë të ndryshojë mendje, por po ti marrë diçka një të pasuri, i pasuri mund të çmendet, mund të humbas mendjen. Kështu që llogaria është shumë e qartë. Dhe për ne, ky është kyçi. Ne po kërkojmë të bashkohemi me Bashkimin Evropian, por në të njëjtën kohë po kërkojmë që të bëjmë paqe, të kemi bashkëpunim të plotë në këtë rajon që është në zemër të Bashkimit Evropian. Ballkani Perëndimor është i vetmi realitet. Ndryshe nga Ukraina, që rrethohet me kufi të BE-s. Dhe Bashkimi Evropian është i vetmi realitet në histori që ka dy kufi, një të jashtëm e një të brendshëm. Ne jemi brenda Bashkimit Evropian fizikisht, por jemi jashtë Bashkimit Evropian politikisht. Ndaj duam të integrohemi plotësisht me këtë trup, dhe nuk duam të shohim këtë organizëm të shpërthej, sepse
with no future. It's very clear. Po t'jetë kështu, do të mbetemi pa një të ardhme, është shumë e qartë. Paradise. Bashkimi Evropian nuk është parajs, But përkundrazi, by no doubt is a Or- joyful hell. nuk ka asnjë dyshim që është një ferr i gëzueshëm. It's not a bloody hell. Nuk është një And ferr i this is përgjakshëm. where we want to be. Dhe këtu duam të jemi. So what to ask more? Kështu This që is the- çfarë më this is shumë the të kërkojmë? very fundamental thing. Kjo We është have to gjëja understand më and to stand with thelbësore Ukraine, që na duhet të Not kuptojmë not e only to të think qëndrojmë what we Ukrainës can në win, krah, but to think jo what we për të can menduar give. se çfarë mund të What we fitojmë, can po give çfarë more. mund të japim, çfarë mund të japim më shumë. It's not rhetoric. It's very, Nuk very, është retorik. You have seen in the region Ju e keni several parë times and në again rajon, how the Russian influence has brought hera herë se si instability ndikimi in one rus ka country, other mbjell country, other destabilitet në një vend, a një tjetër, a një tjetër. And if we are together still Dhe nëse and standing, is vazhdojmë të mbetemi bashkë në këmbë, common aspiration to be kjo part of the European vjen Union. fal But if aspiratës this për bashkët aspiration për të qenë fades pjesë e away Bashkimit because Evropian, the por European nëse Union kjo starts aspirat to lose venitet, traction sepse and to Bashkimi lose Evropian humbet integrity, drejtimin, humbet then integritetin e vet. Atëherë it will be easier to go do të for jetë më e caviar and lehtë champagne and blood që të kërkohet kaviar, instead of shampanjë going for dhe reforms gjak, and democracy. në vend që të kërkohen and, reforma, human demokraci rights. e të drejtat This njerëzit. is all. Kjo është e gjitha. Kaq e thjeshtë. And now, Thank you Edi, very much. Faleminderit I shumë. would like to thank you all. Dhe tani dëshirojmë t'ju falenderojmë të gjithëve që ishit pjesë e kësaj konference për shtyp. Faleminderit.